Viti i ri shkollor ka nisur, por numri i nxënësve nuk është plotësuar në të gjitha shkollat e mesme. I pari i drejtorisë arsimit, Afrem Labjani, thotë se edhe këtë vetë shkollat më të kërkuara nga nxënësit e Ferizajt mbeten gjimnazi Kuvendi i Arbrit si dhe shkolla e mjekësisë Elena Gjika, por që përmend se në disa shkolla ende ka vende të lira. Po, ju e dini tani më se regjistrimi i nxënësve në klasët e 10-ta fillon nga muaji qershor, kur janë dy afati, është afati i parë i rregull dhe afati i dytë plotësues, në të cilën konkurrojnë të gjithë nxënësit të cilët e përfundojnë klasën e 9. Në bazë të statistikave të cilat e kemi pasur dhe numrit të përgjithshëm të nxënësve, ka rastisur që komuna e Ferizajit mund të përballojë të gjitha ata nxënës të cilët e kanë përfunduar klasën e 9 për të regjistruar në klasën e 10, varësisht nga drejtimet që ata dëshirojnë, por në fakt edhe nga kriteret të cilat i plotësojnë sipas udhëzimeve të cilat i kemi në fuqi. Vlen të theksohet që shkollat më të kërkuara si zakonisht kanë qenë gjimnazi Kuvendi i Arbrit dhe shkolla e mesme e mjekësisë Elena Gjika, por edhe faktisht edhe qendra e kompetencës, por që është nuk është në menaxhimin e drejtorisë. Kurse shkollat e tjera janë me një numër më të vogël të nxënësve, por që kanë pasur hapësira dhe kanë pasur mjaftueshëm drejtime të cilat i kanë dëshiruar nxënësit dhe i kanë regjistruar. Kuptohet që një telashe pak më e madhe në aspektin e regjistrimit të nxënësve gjithmonë është me shkollat e mesme profesionale, të cilat në fakt janë shkolla e mesme profesionale Pjetër Bogdani, shkolla teknike në fakt, edhe shkolla e agrobiznesit dhe teknologjisë Zenel Ajdini, që njifet së nesi shkolla e bujqësisë. Por me gjithat, nga e-mailat të cilat i kemi, nga informatat të cilat i kemi pranuar nga drejtorët e shkollave për kace, ka rezultuar që edhe këtu ka pasur një numër të kënaqëm të regjistrimit të nxënësve. Me gjithat, edhe ata nxënës të cilat kanë mbetur akoma për pa u regjistruar diku, mund të lajmërohen në drejtorinë e arsimit dhe ne do të më hapi orientimin e duhur për të regjistruar pastaj në ato shkolla ku ka vendet e lira për vitin shkollor 2022-2023. Ndonë se numri nxënësve nuk është plotësuar, e mira për këtë vetë është se shkollat profesionale kanë pasur interesim dukshëm më të madh se sa në vitet e kaluara. Në fakt mund të themi që ka qenë një interesim që ka një dallim prej viteve të kaluara. Këtë po e themi duke u bazuar në informacionet të cilat ne kanë dhënë drejtorët e shkollave. Është shumë e vërtetë që ky vit ka qenë shumë më i kërkuar nga nxënësit tek shkollat profesionale. Kjo po vjen si rezultat ndoshta një vetëdijësimi më të madh edhe vetë nxënësve, por edhe familjarëve të tyre, gjithsesi prindërit të tyre, sepse po e shohin që shkollat profesionale janë shkollat të cilat ofrojnë drejtime, të cilat pastaj po kërkohen edhe në tregun e punës. Dhe kjo është një e mirë, një lajm i mirë që po na bën që ne të ndihemi më komod në këtë drejtim dhe po na bën që ne të mendojmë tani në vitet e ardhshme se si do të mund të bëjmë akoma më shumë sensibilizim, akoma më shumë informacion t'i ofrojmë qytetarëve të komunës sonë, t'i ofrojmë nxënësve të klasëve të 9-ta, t'i ofrojmë prindërit të tyre, mënyrë që ata pastaj të jenë të orientuar qysh me kohë në shkollat profesionale për shkak tash të mundësisë së punësimit të tyre apo edhe vetë punësimit që mund ta bëjnë me rastin e përfundimit të disa drejtimeve të cilat janë në këto dy shkolla profesionale. Viti shkollor 2022-2023 ka filluar me vonesë si shkak i grevës së mbajtur nga mësimdhënësit, por bëhet e ditur se procesi mësimor po zhvillohet në kushte normale.